Materiale në vazhdim ju sjell këngëtaren Angelusha Saliu, e cila vjen sonte në privé për të na treguar se si është të kalosh një ditë me të reja në familjen e saj. Gjithashtu edhe në qoftë se ka ndonjë të re sa i përket jetës së saj personale. E ndjekim bashkë në vijim materiale përgatitur nga Vlorian Halile. Përshëndetje për krejt juve që një të shiku priven, një mingje. Dhe këtë herë kemi vendosë me tu se që shë kalojnë një ditë komplet. Kemi orë shumë shpesht të nën shpik, shtu që sot vendosa me dalë për shpisë edhe një tregu që shë kalojnë një ditë zakonshme. Hajde ne, po shkoj me kerë, me një vend që nasi familje frekuentojna shumë shpesh edhe nga pëlqen. Edhe gjatë rrugës kemi bu bisedë edhe mi diskutu sene që juve ju interesonë. Adresa jonë kësaj here me këngëtaren Angelusha Salihu ishte për në malet e Brezovicës, për të parë nga afër vikenditën e familjes së këngëtares që përgjat 2020-s ishte e stër frekuentuar nga familja. Si ekip ishim të shoqëruar nga këngëtarja dhe vllau i saj në veturën e tipit Audi seria Q7. Rruga e hapur ishte ideale për të startuar intervistën. Që e du shumë mëngjesin, edhe mdoke që dyqysh këndita ma marë, edhe që shtojnë kërshqo tjere t'i ka dyna faga, kështu që edhe une funksionaj me qatë ide, se shioj shumë mëngjesin, edhe mdoke dyqysh që kam konkret senet mi në zona. Në sa do që ki pun, prap mund është mi adal mi kriu krej, kështu që jo shumë heret, po ma shumë se non e gjysë nuk është. Një olim për atyre e personave që si qona, kam qef me pi një gotë të vëkt me ujë edhe limon, edhe nuk doj kur gjo tjetër pa hungër mëngjes, se zakonisht darkën nuk e ha dhe kur qona në mëngjes jam shumë mund, edhe se qona mëngjes e ha mëngjesin, edhe mas ne dalë i këtë procedurat e pi ose një kafe në shpe, ose dalë me shërshnime pi në i kafe ose në i sem, po senin e pare ka mëngjes. Vlorian, unë jam shumë ma kona bukën shumë, e kom cek disa herë dhe për i me e shioj shumë si cilin do gatim dhe nuk e dit për nëherë që kom qitë noha dhe për nëherë që me thonë se ha këto ose se ha këto. Që u shkrit senë të shioj, po që ka shioj ma shumë jem brumët, që kur e di që kom e hongër di që ka ka të bëjmë e brumë, do me thonë disponona dhe jem në qef që kom e shku me hongër bukë. Pitët ose lokuma për mëngjes ose diçka, çka të ka të bëj me bruma e shioj shumë, po jam një njëri që e kam një farmik se sa më pëlqejnë sendet në shta jo shumë të shëndetshme, i shioj shumë fast foodat ose krejt, po e balancoj me njën tjetër që mikona dhe sendet që jam pak ma të shëndetshme ose jo me shumë vaj ose kësi sendet, kështu që e kam qatë luft me bo një farë balancë se i shioj, do më thonë, krejt ushqimet. 2-3 dit ha keq, mundona 2-3 dit tjera me hongër pak ma mire dhe që është taj bëj një farë mësatare. Momentalisht nuk ushtroj, se e kom pak me faza punën e ushtrimeve. Në që shveqë më vjen një farë motive dhe shkoj në fitness dhe në shta rrime mu i tonë, ose e shro vete që në shta kom shumë nevoj me shku fitness, po veç nuk shkoj, se nuk me gjetë atë parë vullnetin. Po pandemia në plotë sene që shna ka qitë prej sistemi, atë nga ka qitë prej sistemi të dhe më mërmenja dhe për të munën që shte e mon vetën, se fitnessat kanë, najherë kanë punu, najherë s'kanë punu, dhe thjesht nuk e mujtë me majtë atë par rutinën për një njeri që nuk e ka shumë prioritet fitnessin, se një njeri që e din që duhet me ushtruaj, pa tjetër ka me gjithë një mundësi dhe ka me vazhdu rutinën e vetë, për në rastin tem jo. Mundona që faktën me hecë, me familjarë, me mamin edhe me ljumin sidomës, mundojme gjithë dhe ditë me dalë me hecë, edhe një të mire kam që sa do me konë e trash nëse fitoj në ikil, i heki shumë shpejt, kështu që përmundona edhe paka pak në shqem, edhe që kjo heca që po dalje me bojnë që do mrami po më një mënë shumë. Nuk mëj me thonë që kove të fundit, kom njës pak me konë ma sistemume, saj përket veshjes, se kërëm konë është pak ma e re, më ka ndodhë me blesenë në shta që asë nuk e kom ditë me që ka kom i kombinu, më ka pëlqy që shukon që aty hajtë e kumarë dhe në shta më ka metë në dolap me mujtë tonë, se si ka ardhë rani me veshë, se në shta u kom pak ma komplikume me bo si komplet outfit, kështë me kombinu me senë e tjera.
Edhe kove të fundit e vrej nështa që një 2-3 vjet e fundit, e shë që blej që ka kom realisht nevoj unë me blej. Se nuk jam që, nuk vam që nështa kushtsena për vetën me marrë diçka kur më pëlqen, por nuk jam në atë kategorinë e njerëzve që blejnë shumë. Do më thonë, njëm disa femna që nuk mujnë me kontrolu pjesën e shoppingut, po unë e këm problem e nali vetën mës me shku, se në momentin që shkon, lakëmën, në pëdën, blenë sene që nështa dhe jëtë pa nevojshme. Vëziti edhe e shia jashtë zakonisht shumë vëzitjen. Unë e para se me marë lejen, qëtë shumë kësha qefë me vëzit, sa shisha andër, këshem të vëzit, e shumë vujza se babi nuk më kalon asë njerë me vëzit dhe nësa e ku marrë lejen. Pa jo bështani, aj që veç të në maholë, oj jo, pe i ke heç veç, kur të mesh lejen, del, si shofere, që shtë vahije. E, po du me thonë që shumë e shia i vëzitin edhe, në shta najherë, nuk është që dalë me buk rruga veç parësyje, po kur e di që dikon më i me shku, kur është edhe naj kusht tjetër në shta që mund të me shku, vendosi me dalë vetë. Edhe saj përket, am bënë nërvëz kolona, zdi që atë thëmë varë qëfar disponimi jam, se më kur jam disponim do në thonë të që të pëndër. Kushoj muzikë, ngoj, knoj, a në shta kur jam pak për gutë nërmaj që na prish punë se ti kime shku me tërmen të ikonë, po për ndryshe jo. Nuk këm naj muzikë preferume, Lorian, nuk buk falë shkejtë kongë në pëlqenë. Ade nuk ka kongë që nuk me duru heqë. Do më thonë krejt varet edhe që shta shumë ajrë pak edhe për i disponimit. Ka do dhe që nështa të nditën e kaloj të ngu populore, që jam qasit ripim, pëlqen që ato kong, na i ditë këngaj veç balada, krejt gjut, do më thonë nuk ka na i muzikë që ashtu smoj me thonë o ku hek është ose smoj. Një ditë jam nështa me populore, një ditë jam me zbavice, një ditë jam me rak, nështa që hesh nuk e kam qasit natyre, pëlqen dhe kong që mund pëlqen edhe mu i filiti që ashtu i ndjej. Kështu që nuk mëj me thonë që e kam një muzikë caktume. Po, më bjen me ngu populore ma shumë për shkak që e kam edhe në qatë gjandë, edhe dashte, në qysh kom qef me po qëfar trendi o ka vjen, është ta qa po bojnë kolegë, se nuk jam, adi nuk mëj me thonë si ngoj kong të tjere, se ngoj kong bukfalisht krejt kolegëve të mi. Pa i përket të na, paka shumë edhe të edin është ta që ti dush mi burë këtë senët paka shumë vetë, me menu për ide në kongës tjetër, me menu që kemi bërë klibi, me menu për veshje, dhe nuk e di, varësisht për shambull me një intervjist e këmë për shambull për e muzikët populore, shumë shpesh e ngoj labin, më pëlqen shumë labin. Ndodhë për shambull për e, nuk me thonë që për shambull e kom njët preferum, varësisht që ka du, tani e kom që aty preferum për shambull. Dhe muzika populore për e meshkove për shambull e kom mundet me pëlqy labin në ajë moment, e ngoj mamin, e ngoj naj këngëtar tjetër, edhe prej zhandreve tjera, i ngoj krejt, i ngoj krejt qika të rria dhuratën, kidën, dafinën, kush është tjetër, qëtë moment të mëran me në tajnën, në qëtë zhandrë dhe me thonë. Po, për i men nuk isha me thonë që e kom në një preferum, se për i men nuk e kom. Me të arritur në zonën malore më të famshme të skimin në Kosovë dhe me të parë se ku gjenët Vikendica, koha ishte që një intervista jonë të bëhet më e thellë. Duke kuptuar më shumë nga jeta personale e Engjit dhe relacionet e saj me motra e vëllezër, pasi që gjithse janë 5 fëmijë dhe lidhja e tyre është thjesht një zinxhir çeliku i pathyeshëm. Nuk e di që është mundet më ardhë puna që dikush mundet detyrimisht në shtatë me mështime me boni asë zgjedhje, po one nuk kisha mujt me bua, si zgjede kur. Nuk e di qa kisha mujt me bua në këmbim qasoj, po sinqeresht jo, se shqyqyr që jena që ka shkalla blak edhe shqyqyr që i kam, se kam një lidhshmëri me se cilin ndryshe. Normali du njejt, po njëra e lidhjes me njën i tjetrin, dala normal, së smi me fol një diqka me vlonë që në foli me motrën në parë nësiltas, ka disa gjanën që shta ma leti i foli me vlazën se me motrat. Kështu që nga si sfida, njës, kësha mund për me zhjetë. Angelusha është vajza më e vogël e shtëpisë dhe si e tillë krahas motrave dhe vëllezërve ka gëzuar më shumë për gdhelje, dashuri e pse jo në raste edhe të qohët pesh pa nevojë. Po si fëmijë më konë shumë e që me pesh, që me thonë. Edhe
dashti, s'dashti personi tjetër, unë e kom kriju vetë ato lidhen me të. Unë me Lumin dhe që shihëm si të veçlit e shpisë, unë prej qikave Lumi komplet prej fëmive. E s'moj me thonë që nuk jena pak kledhatu, normal, se njom za kushtrime dhe gresa, që të herët kanë punu, edhe dhe qysh gjithma kanë këshu si ma dvogu, se nasi nakon puni, nakon ashtu si shumë afmio që në krasim me ata. Edhe dashtë dhe nakon levatu. Po edhe unë në raport unë si qike vogël me gresën e me njomëzën, jëmë kone levatu me se për si cilin sen ma kam plëcu dëshirën, njo që mami edhe babi s'ma kam plëcu, po në munges të atyne, ata e në mundu shumë mu marrë me neve që neve me mushat bësh lëku, si jo që kena pas nevoj për diqka, po jo në mundu shumë me najta ofër neve që mësë menin është ta shumë mungesën e mamit. Me Lumin ma shumë, se sa me mu, po njete dhe me mu, po në më thonë, në qëtë aspekt e kena shvizu ato farë ati den që jena ma dvegjitit. Është interesante, pasi që janë të pakta familje në Kosovë që pothuaj se se cili antarë kësa shtëpi është i pamshëm. Learta, kunata e engjit, asaj për të herë të dytë, po jep epitetin e të qenurit halë, por kësa herë me njëmbes. I thashe dhe kushtimit të Leartës, respektu ju dhe dive për Martinin, ka me marë molli shumë edhe që aty ja ku mbesu krejt familjeve nështë që i kanë familjarë të ngusht jashtë vendit edhe sa shumë mërziten kur ata shkojnë. Une ashtu të dhe njo para se mu nisë ata të tretë, ja nisi dyqysh një farë ndjenje, veç kur e menojsha që ku mu përshëndej me Martinin, mu më shënë si të lotë, veç nuk desha me menu që atë por nësë po Nina me të në telefon, kur po ma bojnë, e në që po thëtë Martinin, për më ka morë molli për halën e një, unë po shkri në grejtë se më ka morë molli normal, po dhe tash për mesën me nëzina të e fritë, se qikat e njëmë dhe veqë në rritë, ta të veqë gjithë e dy djemë, edhe mu përqenë qikat se ka një farë natyre ma zidi që shmë do këtë që jenë ma atraktive në se cilin sen, se të bojnë për veti qikat. Edhe me nëzhi për presë, dhe një ditë bile me mamin të ufull me Leartë, për një abeka, Leartë na kësë gëtë veshtë mu. Se qaqë me pa dërëm që për presim, se saj për këtë terminit ajo është fejtë okej, edhe ajo halo koku, po për presim me qaqë qefë, veç kur të në thirë dhe të në thëtë, veç i shalla Leartë kalën mirë e para, edhe është ajo edhe Leartë dhe beba mirë, përsa në tjera, s'ka një bje. Kuptuam gogja nga pjesa familjare dhe ndjesit e momentit të engjit në lidhe me familjën e saj. Tash është momentit të hymë brenda në një ambient më të ngrohtë, të shohim brenda zemrës së këngëtarës dhe të kuptojmë për pjesë emocionale të saj. Është në lidhe dashurie apo jo sugarica e Salihajve? Lorian e di që kjo pyetje më bëhet shpesh, se nështa moshën e kam që tash edhe me kon lidhe dhe s'ka kur gjë të keqe, kështu që edhe nëse ka ndaj sen që del diçka, mendoj që jam kohën e duhur edhe është e mirë se ardhon, po hala nuk ka kur gjë të re. Për të parën herë, këngëtarja tregon rreth eksperiencës së saj familjare përballë virusit COVID-19. E gjithë familja këngëtarës u përballën për një afat të shkurtër kohor me simptomat e virusit famkeq. E kemi përjetu shumë lehtë, në krahasim me çfarë simptoma kanë pas njerëz. Edhe unë mendoj që është më shumë psiqike ajo se nështë tam që të bjen pak imuniteti, nështë alo më shumë. Na e kena marrë vesh më si që i kemi kalu virusin, edhe pse që ato ditë kur kemi dyshu që mundemi me pas, edhe pse na ka dalë testi negativ, se është bo në fazë shumë të hershme me gjak, dulë negativ edhe prap, fëllësha me shpisë, të ishë ma mirë është me pas kujdes, edhe nuk kena dalë, për idejn që paka shumë që ato simptoma ishin, edhe në tjesht nuk isha qak në rëziku kërkën. Sa së mos më kishë do më njenje mirë me ardi përshë në tavullin tonë edhe me thonë vëllojnë i kam do simptoma, s'pe di që është mua beti, nuk isha një rahat. Kështu që edhe një mënu me pas me u izolu dhe kena najtë veç me shpis një një tjetër, me një një tjetërin. Kemi pas pak a shumë që si simptoma, kur më ka hu edhe erënat, më ku nuk kam mujtë mini, që atër jë mbinë dhe me thonë që e kam virusin. Po, kaloj një muj, nështë ta 5-6 javë nuk e di ma shumë se një muj, unë isha e bindon edhe shumë isha kurioze me ditë, a e kom kryu sigurt. Edhe shkova e bona prap testin, edhe mdu që e kom kalu. E nështë ta kur e bona testin, sa isha me virus, që mdu negativ, dyqysh të shumë, nështë ta se pas në abden, edhe dyqysh e qëtësa isha vetën. Po, ka një hera e pun nuk dhe vetë, nuk dhe vetë të qysh për njësh emocionalisht, po nështë ta të munën ma shumë se që duhet.
Edhe fatmirësisht prapë thëmë shuqër zot, e kemi kalu që është mas lejti. Jemi mësuar të dëgjojmë këngëtarën duke performuar këngë ritmike populore, por me projektin Eri, ajo do të vjen shumë ndryshe nga që kemi parë deri tani. Momentalisht jam tu punu për një këngë të re që kam e dalë shumë shpejt, që është Balad, se normal dihet që dimri është pak sezone e baladave. Edhe jo nështë për ato, sa më ka marrë malli vetë me bo një balad, se s'kom bo gati 3 vite. Edhe shumë shpesh më kanë thonë njerëz, anë t'ik në popullore, për nështë të këngë shumë arktu, se në atë kuptime shumë të shpejta. Kështot balada nuk i shumë edhe nuk e kom provu halo vetën shumë në qatë sferë. Edhe bashkëpunus e mi që i këm, shumë shpesh ma bojnë, menoj që e gjenë vetën shumë ma mirë, adin halo ma mirë të baladat, shumë që adin punëm në atë aspekt ma shumë, edhe tash jem të punu për qatë, për qefin ta masfori. Në një ditë të rezervuar për kamerën ton, duke të reguar shumë qka nga përditshmëria saj, rrugtimi ton i erdi fundi. Miro pafshim, Brezovic. Prive!